Partia Demokratike është në pritje të këthimit të së drejtës sësaj kushtetuese për të ngritur Komisionin Parlamentar Hetimor në lidhje me këtë njarje për të zbardhur gjithë rethanat dhe të gjitha përgjithsit. Por nërko, i kërkojmë prokurorisë të përgjithshme që të veprojnë në mënyrë energjike dhe të hetoj personat e përfshirë aktin që ata kanë kryer palishmërin e tyre, arsyet e pranis në dhomën e serverave të këti grupi të strukturuar me bekimin dhe mbështetjen e dyshes Rama Meta. Partia Demokratike disponon të dhënat të plota për presionin që për ushtrojët organit të akuzës për procesin hetimor si dhe për lidjet e dyshimta mes personave që jetojnë dhe personave të implikuar.